Shëndetje e veçantë shkon për Shqiponjën Dardone, Donika Gërvallën. Këtë kem të i fulë për Donika Gërvalla. Shfarëc po nahini befasisht culli, culli e për culli, veç kritik bërim pa culli. Pak, me i me që më kesh në fillim të emisionit, në fund pak ma bëdollu bona. Këta pikrisht ta shujnë të televizion. Ashtë të qëtë. Pse më rëllo? Por është tepër, tepër i sakt. Që ki më thonë mo? Tepër, tepër, tepër i zhjumë. Donika Gërvalla në intervistat e saj është parodi e vërtet. Për shembull, nëse kisha më kish marrë xhumin 1993-ën atë katërtën e më ndal xhumin 2024-ën edhe me has intervistën e saj në TV Stëg, kisha thonë që du të më konë në aktore e talentume të je parodizu, satirizu në i ministrët punëve të jashtme, sepse nuk ka shansa që kjo vetë më konë ministrëja e jashtme. Oshtë e pabesushme, gjdo gjo rrëth Donika Gërvalla Shfarëc është satirë dhe parodi. A ka nevoj mi kalzu krejt gafat e saj në këto tri vite që nuk kalon asë një mundësi me huqë një mundësi, dhe më thonë, gjdo mundësi e ka huqë. Kangru, flamur... Tolle, tolle, e për tolle. Vëshkrit, a je në gjirime, ha? Sare njere. Qa vune që shtë kam? Se pej të arenit, direkt pej aeroportit. A mune me pretane? Qa për qa je të full ala ile? Mirë gjëzine me nej shatja, me nej kaci ide që do... Ja, e keni aj tipi që më ka bo shoutout, Rialti, një reper i ringë, si culli, culli, e për culli, vesh kritik burim pa culli, pore treja ka qonë nice është. Ka qa, e ke po? Këta ka zeni varfurë, ma se ine që shtë... Hajde? Kishë bashku njoni në safir të dikush? E zoti shpisë t'ja bën atina, tha, që tha, mësë bëmë arakë, asë një moshkull, tha, këtu e kemë ka pak të lujtë, tha, sështë një me me... Po, mësë janë zë për të modhe. Mësë janë zë për të modhe. Tha, ani, tha, veç këqyrëm, tha, ta di cili është, tha, pëtën. Ullën ata që aty, nëd, ka gjysa nesë për futët me shati, një një dja, lëpë, këqyraj, tha, a, që këja? Ja, thashtë të pas kanë leon me qëtashtë, thashtë që këtë mirë këtë deri tja. Që këtë mirë dhe i thashtë. Qa jetu full njëre? Pasha zutë njëri për fulli për dhe. Kom për marrë në përgoj. Me politikë në isana. A, di që a meritër, masë shumë të kurrime njërës që shtu që janë sekularë, dhe më thonë që janë të gazetarisë, edhe këja bëjnë një një tjetë, më shfëllë me shpeqitin ose këti qëtë në gazetë krejtë. Këti që, o, në tonë kohën, për tonë kohë e ki kamerën, o, bërëm, kohë e ki kamerën, o, ta mënë tonë kohën. Ju gazetarë tjeni, një fjallë me e o thonë, një faqë e moshni. Këtë të që një talë një. Këtë, që a ki të volë njëre? Këtë të një Gërvalla Shfarëc. E që ka ndodhë me ta? E kishtë do një intervjiz në TV Stëg. Te aji Luardi, i gazetarë punën e vetë halalli kofë Luardi, dhe më një stëg e ka faktorizu që televizorin e nëjësë. Ok, nice, me posë ministrën e jashtme. Një orë e gjysë! A po, a? Ka shku, qëre, së disë punë, një orë e gjysë më shku, dhe më thonë, më shku dhe i një stëg i dënja një orë e 20 minuta mi grasi shpejtë. Ok. Edhe një orë e gjysë, dhe më thonë, 3 orë më shku më këthy, edhe një orë e gjysë me nejtë intervista të, e një kafe me Luardin. Ok, s'pe një akit Luardin, po good for him. Po good for him. A ma ka pun kja, jo, a. A po, a që aty do me thonë ka tri pse, a ka? O, që kish full për Albin Kurtin me një që aty. Që ka thonë? A di që një onet Donika njëri? Për shka këtë këtyne në Twitter, e ku më po shpesh më ga shfaq për dhe komunikata që i ka publiku me spellin. Që të kish ka thonë, Donika, kish të thonë Donika ka, da Donika, pa sa jo? Po. Nuk alon asë një mundësi, pa ahush një mundësi, dhe më. Sa herin ka thonë mundësi, ja. A që të reputacion e ka kështu... Falë një zonë, a kështu kom shumë pak. A i kinarë ka mirët, apo? Mama. Hajtë se e prejnë, tani. E prejnë, e hekin. Sorry, ej. Sorry, Alir, se posh, vështë posh. E ti që ka bërë nësët? Kesh në aeroport, e bërë një storje. Më thërën ata të aeroportit dhe ishin me bërë një storje informative rrëth proceseve qysh një person që u thëmë për herë të parë, ka du të mu gjinë. Information center, check-in, se po kanë shumë probleme. Që nuk po din, jo, nuk po din me u gjinë. Po hinë qështu si kërti? Po. Në aeroport në të të kërti? Po, damon, edhe one e që ashtu luga. Mila thanë të që utujnë për hërtëpar, thanë, kur për dothën të detektorin, pilojnë pusat këtë për njësë. Po këthej, jo, a di që po ndohë, tha, se më kalëzëj ajo për gjenci aty, tha, po i dothin këpucat, tash këpucat kanë me hinat kanalin që është për verifikim të mjetëve mrena,
Edhe tash po kthejem, po hin tha anej ka X-ray-i, tani po kthejem apë, tani du të me hi apë, apë me i marë këpucat tash. E bash une i pota këpucat me hekër unë buni, alarmi u dash mi dot këpucat, u lidh najs. Nice. Unë më koni kështë alon mu dot të dyrë të aeroportit, si me thonë tonë mu dot që të... Edhe me kur të rina në Bazela atje, me ne qitë kushere do këpucat tjera, me thonë... A u thujem do. Me të verit atje. O, lopë shtujem pështu një detektor, avdo më thonë. Krejt i lojna në parking, e nëllëm kirin këpucat një të pi. O, kushereve mi thonë. Edhe se ki ka që dhe te kapot bishë nga që të ide. Njeri, dhe më thonë, mi pas 2-3 fluturime më nga ditës, që aja të lunë, heqe, qiti, heqe, qiti. Që a din që kur së më banë detektori, më do këtë vetja këtë gjaj që nëna. Më do këtë që ja kom qëllu në i pyqet shtirë. Më bëdhen dhe me këshyri... E ke po, është një farë sikletis. Sot dhe 50 herë në mujtë në delë shte, e ki një varë, kur i atë, është një varë me të botë tit, delë dikosh, këtho më rapa, bla, dhe me... Një është pak, thu, më s'kom di qka më rëne. Kur së më bënd që ashtu, këqyri atë sigurimin që shtuja që i vetëlen. Edhe një mikrofon, me... në lëqu. Ha, djallë. E myta. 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 E Në është ta të lonë njërë, në është ta se se shkurtujnë. A? Në është ta se shkurtujnë. A një, qështë të shesh të arsishme. Qështë të shesh edhe ti. Aj. E që kështë të thonë, Halil, kem t'i full për Donika Gërvolla. Shfarës po në hini befasisht, culli, culli, e për culli, veç kritik bërim pa culli. Pro, kështë t'i thonë, që të rëgjohë janë gofat, që gjithashtu janë mjaftushëm, tërpnushëm për ministrin e punëve t'jashtme, dhe më thonë i ka huq flamurat e shteteve, ka huq, dhe më thonë gjuhën angleze, cop-cop, se di kush i ka postua atë në Twitter, për suksesën diplomaci, e ngova në intervista, kogja më të thasë bëhas një tërhekje një njuhës pavarësisë, ta shkena fillu, qysh me thonë, zdia më interpretuat logikisht që kja, dhe më thonë, nuk ina të i deshtu maksimalisht shumë, thas po katëri, dhe më asë që bëhat fjallë më për njuhje të reja, njuhja fundit e re, është e Izraelit me Abdullahutin në shpitbord, Grenellin, all caps, edhe Trumpin, e tash kjo është u fry, tha nuk jenë tërheq, qaq shumë njuje, edhe që kjo ke. Anër shkësojna, dhe më thonë janë Donika karakterë dhe Donika politikanë dhe janë disa loje të Donika Gërvolla, dikush mundë dhe më thonë se përmerësh me Donikën, sepse është zavendës kryministë dhe ministë e punëve t'jashtme. Pra, përveç që ka gabukni, na, kjo ka mundësi që është pjesëmorëse direkte edhe një proces se kur ka qenë në opozitë ka thonë që ka dorëzu dosje në prokurori speciale, në tribunal special, me një intervistë që ka pasur në TV Dugaxhin. Po ta lojmë që to edhe isha kthy pak tash te disa sekuenca të ngrim. Disa sekuenca disa sekuenca ani përpara dhe ishin intervistat më. Intervistën e banë qështë botë, hindi kushe përshëndit. Edhe, kthejmi pak, qërë. Është një, dhe më thonë, Lordi ka po punën e vetë, ta lalli koftë një stëgë të vej stëgë, që aty i ka plët ata, po, kjo kyqet, dhe një kyqet, jo kyqet me rabi, kyqet në studio, edhe më nej, mes tjera është një qytetar, i cili thëtë, qërë thëtë, s'kom drejt më pas telefon në punë, po shefit i thash pema apo malensat, ta shpelon fantazinë juaj me imagjinu çfarë pune po bëj ka ai që s'ka drejt më pas telefonin, ama ka drejt. Më jamoj 10 minuta në ligjerat ministrës punëve të jashtme. Kur ka shku te shefi, ai ka dërzu telefonin e ka qit aty me lock që e ka boj, ka thonë, ku ke çoz atë shpatanën, a me ministrën e punëve të jashtme, që një 10 minuta, ja ku mbajt një ligjerat të mirë për politikë të jashtme, e kështë përmen pak edhe nacionale, që të se shma një zemra që kom e përmen pitonit zonit, nësë në bruka, ku me ditë ku ke atje, s'ko lidhe që farë punë në bana, ja pëtën se punë fisnika është, unë e kom përnu vetë fizikisht, që ku mujtë, ku mbo, për mbjetis, ama kur përnën punë fizike, që të shije dhe veç moja kres, mytë tukë, mas maj me ligjerata dhe për politikë, ja, ja, lëshama flori tipin që t'i pak. Alo, përshëndetje, i nderuri dhe i respekturi Lord Mbetaj për juve arditën
Një përshëndetje e veçantë shkon për Shqiponjën Dardone Donika Gërvallën, të cilën për 30... Oh, kur përshkrihet me lezetit, kur mi thotë Shqiponjën Dardone, që në bevani mari... Këta ma vici trojësat edhe herë? Dhe i respektuari Luard Mbejtaj për juve arditën, një përshëndetje e veçantë shkon për Shqiponjën Dardone Donika Gërvallën, të cilën për 30 vite këtu në Gjermani... Hell, vazhdo. Për 30 vite këtu në Gjermani, shquhet për kontributin e saj kozën kombëtare dhe vërtet është nderë dhe privilegj që në televizionin e qindra mirave mërgjimtare, për dallim nga televizionet tjera ku 142 çepime në ditë bëhen ndaj kryeministrit Albin Kurtit, Vjosa Osmanit dhe Donika Gërvallës, në këtë televizion mbrohet kauza kombëtare, falë Luard Mbejtës, arditës dhe telefonuzve, asetin kombëtar, kujtim Lushën, sisironin e qërësis kombëtare, Skender Mërine dhe shumë telefoni së tjerë. Vërtet është në si e madhe e nderuara Donika Gërvalla, pasi që në Londin Nord-Vestfalis kontributi i juaj me palën Gjermane edhe atëherë kur nuk ka posë Kosova institucionit mbi 142 mbrëmje informative para luftës kanë qenë Kosova, fuqi, baroti apo varma se e mësë flasin për parasitjet ekskluzive që i ka bënë në mediat CDF, ARD, e më kujtohet dhe kam të frest në kujtim në atë kohë kur presidenti Rugova është morë peng dhe televizioni a shujtër shqiptar në atë kohë e pa ndalu transmitimin e Rugovës, po falë zhuarësis juve dhe Stefan Sforcit, e protesta ishte drejt për drejt në televizionin Phoenix. Pra ndaj e nderuara ministër, sa i përket punës dhe angazhimit, fuqishëm do t'ju mbështet mërgata shqiptare edhe ma shumë, si që ka thonë kujtim Lushaj kur të aseti kombëtar, edhe në kolizë në qofë si jem palëvesmi keme armë në mbështet nga që ju mbështet një institucionet. Diplomacia kosovare, disa herë kam thonë në këtë televizion, diplomacia kosovare për to ka qenë. Ka qenë diplomaci e skandale politike, diplomacia të cilën e ka uhesh Igori alias Bezat Pasolis bashku me qikën e despotit Refigje Tërnava. Kështu që ministre Gërvalla e keni mbështetjen e mërgatës shqiptare disa herë e kam thonë kur përmenin emri i Donika Gërvallës duhet të pastrojnë gojen disa shqipojsa antikomtarë dhe paftyrë. Ata vetëm bojnë punën e kriminelit vëqës. Përdalim nga televizionet tjera, këtu haptas i thojmë kriminelit vëqës e jo në televizionet tjera si që është televizionet e ashtujtur nacionale se nuk ka nacionale. Televizioni kombëtar është i vetmi historik channel që vërtet na lejon fjalën e lirë dhe bindshëm mbron kauzën kombëtare se profesionin dhe shkollën e merr mirë po atë dashurinë dhe kombin Luard Mbejtaj bashkë me bashortën gjithmonë. Do të thonë sa bën 4-5 minuta ty fola po. Kjo që aty Donika ty nguh ty shojt ky një diet disputi. Çika disputi të vizë Tërnova ka për fjalën për në Tërnovën. Masnina që që tha Begjetit, tha alias Igori. Dhe kja që aty, dhe më thonë, ka ardhë prej New Yorkut, më ledhe së këbës, o parku në TV Stëg, tja kanë shulli ardhë krej diasporën me thirë Shqiponjën. Hatë vazhdo dhe pak? Gjithmonë janë parsore, edhe pse keni një rrugë të vështirë, disa ere kemë potencu parasitjet e juat me kriminerin Ivica Dacic, pasaj më slasin parasitjen e fundit këshilën sigurimit antikomptarve, njerëzve që vërtet kanë qenë gjitër nga rezhimet e kaluar 2.136.636. Ma shumë interesojnë debatin, le themi, Dënikës me atë gjingjitin një ka pasë, për mdukët, ma kur ja përmentin a i kanë, si më thonë, Sami Lushtaki, që ta që kanë luftu, dhe në lebe se kur gjë kjerë. Luftu akon aty, ju kënina, një me përmentin edhe Sami të avë bolit dhe kja me Sami Lushtaku, në haqë që dhe ba? Këta pikër është ta shujtë të televizion. Ashtë të qëtë. Pse mërë Allah, këtë luftën e kanë me televizion e me analizat diaspora? Po getë keni kuhën, po kuhë s'keni, dhe më thonë, qëtë kuhë ku shefit tëtë, mëse merë telefonin.
Po ta ka dhënë sëtë që i ke thonë këm ta kemi ministrin e punëve të jashtme, a pjesën tjetër kur t'ju hinë për t'olëm. Dikur për në letëzon e dhe se hinë e këshyri rishin, se më thonë mërë në 7 dite i kam 1 milion. Veta që t'letëzojnë. Raporti ju në me ta është si kur del farpusre që ki qef me kru dhe i del gjak, ti edin që gjak e qelë po e krunë. Edhe këta, edhe kanë qenë me nashojt, edhe me himin a ledzu. Hajde dhe pak. Analista, zëvëns ministra, batalioni, zëvëns ministra, tash të shpërndonë për studiot televizive dhe i bojnë 142 sulme ndaj institucionet të Republikës Kosovës. E në këtë rasë është kërë ministra Albin Kurti, kote kanë fuqia e juve do të rritet edhe më shumë, nga se zgjedhet vitin e arshëm, jo që përkërkojnë, se këta nga 4 më i shkurti ka kërkun zgjedhje. Halo, ministrja punëve të jashtme o ka ngënd që tipin të i folë në Nordën, Nord Vestfalia, në Vestfalin verjore. Peqia ka nisë, pa i më konë të i ngu Henri Kissingerin edhe i kështë adonë pak ma shkurt se këna me anisë punës. Ti shkonë vetë që kë, i ngëj një dyje që atë të i ngu, ata të i kalzu kësoj që shme bo politikën e jashtme. O, qka pat kjo, gjithë qka pat që të, do më thonë, 2 ore 40 minuta e nguva emisionin, dojla pak ma bëdollë të sahina, do më thonë, pak, bëj me që më kesh në fillim të emisionit, në fund, pak ma bëdollë u bona. Shkojna videon tjetër, është një video, ku kjo full e veti Lordi për Gjani Jakupi. Gjani Jakupi 7500, apo 7500 euro rrugë, no? Që është të diçka ka vasë. Hajde shumë. Kur si mi mujt miram fije se cila është puna e ti që e kërë. A mund është veç të ma tjeshtu, unë në zvari me kuptu. Pa tjetër. Sepse ka shumë ndime në raport me të, u bë mediatik, do më thonë për atë shumë në 7500 euro. Po të veç të mëjsh më ma tjeshtu, do më thonë cili e rodi ti, dhe që ka bëhë gani Jakupi për 7500 euro. Ne, si Republikë e Kosovës, jemi të bekum që kemi një diaspor të madhe, një mërgat të madhe, e cila është tepër e integrume në shoqërit e vendeve në cilat jeton. Gani Jakupi është vetëm një prej tyre. Një po është një personalitet i shquar i jetës së artit dhe të kulturës botërore, jo vetëm të Kosovës. Ko tha që to është personalitet i shquar i njërën këtë botën e Hina Shkrova, thash, hajta këqyri Gani Jakupi dhe Guardian nuk pat asni dhonë. Dhe më dhonë njona pi gazetave që merët edhe me kulturë edhe merët me, si më thonë, politikë të jashtë me sene, qa që njofë shumë o Gani, asni herë s'kish raportu Guardiani për to, se besoj asni njërës të kamë si pësë këqyri. Hajta vazhdo dhe pak. Dhe Gani Jakupi si shumë të tjerë, të cilët i kemi jashtë vendit, përkushtuar me vitet të tëra, përquar për para temat saktuara. Pra, qka bënë Gani Jakupi? Gani Jakupi në kuadrë të një projekti, të cilin ja ka miratu një projekti konkret, me kërkesa konkrete, me suksese konkrete, me arritje konkrete, në kuadrë të një projekti që ja ka miratu Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, angazhohet në shtete në të cilat ne nuk kemi qasjen që ka Gani Jakupi. Të më thosë qasje Gani Jakupi? Gani Jakupi, për thot, ja kam minatu Ministria Punëve të Jashtme një projekt konkret, s'po kalëzën që ka saksisht, për thot, a i komu angazhu që atje ku s'ko qasje Republika Kosovës, sepse si pas kësoj logike, ganinja i pas ka do dyrë qelë, ku shtetis mundet mi qelë. Hajtë, e vetë këtë konkretisht, hajtë edhe i herë? Pas qasje Gani Jakupi në Spanjë? Gani Jakupi ka jo vetëm në Spanjë, Gani Jakupi ka qasje në shumë vende ku flitet spanjishtja, edhe Gani Jakupi bën një punë për të cilën unë jam krenare që... Spanjishtja folet në 500, dhe më thonë, 500 milion njerëz folin spanjisht. Spanja i konës e zgaboj 35 dhe 40 milion që atë, kjo tha juve që e ka deri në qelë në Spanjë. Gjithkun, shumicën e veneve ku flitet spanjisht. Se qëfar suksesi kena arrit na për pagën e ganis në vlerë 7500 të qëtu vene tjera ku flitet spanjisht, Berati nuk e din, për nuk e din as dënika. Lësho? E kam mundësin që njerëzit ju vetëm nga një, por ka dhe të tjerë si nga një, të cilët kanë mundësi të hapin dyrë të cilat në formë institucionale, ne në këtë statë të mardhënjeve që kemi, nuk kemi në gjendje t'i hapin. E keni matë rendimentin e ti? Unë jam... Pytja konkrete, e ke matë shumë mire bani, a ke matë rendimentin, dhe më thonë, sa ka prodhu nga një, janë vlerë 7500. Unë jam shumë e knaqën me rendimentin deri sot. Qështë është ku më duke Albini? Ufa... Qëka o bëmë dhe? Dhe më thonë, kjo është shumë e knaqëm. Tash, ako përnën,
gania për këtë, a për neve. Nëse tu punu për neve, kjo kesh kalzu, nuk i kesh ardhë marrë, me thonë, gania kupi si rjedhoj e punës gania kupit, Kuba ka bo diçka për neve, ka bo diçka, ne themi, Argentina ka bo diçka për neve, cilat janë ato shtetet Amerikës Latine që folët spanjishtja. Asni zhvillim, ti, që pëm këqyr, me himja këqyr, profilin gania kupit në Twitter, dhe më thopë shurë është të kesh. E nëzën ka një njëri në Luxemburg në kafe, që aty edhe folin diçka temat kota. A shkojna me video në tretë, që kjo është, e treta a katër të është që kjo? E treta. Ku Gjonqja nuk mundet mu përmbajt prej lavdatave për shefin e saj Albin Kurtin, edhe ja jep një rafalt mirë, po s'pë dija më shku njerë me që ta, t'ja bëjë si t'fulli pak si Glauki, a me që ta, hajtë shumë a këdo një njerë. Nuk shku në takime, kur ka këtë... Nuk mendoj që është qështë... Se kjo shku që a i ftofë si politikanë, po me ju e ka një farë ngrotësie kështu... Unë nuk mendoj që është qështje simpatie, unë mendoj që është qështje respektit të jashtëzakonshëm të ndërcjellët. Kryeministri i Republikës Kosovës dhe unë kam fatin në dallim nga qytetarët, jem shpesh në përtakimet ndryshme që ajo zhvillon. Dhe nga një herë nuk mund të ndali veten sa jam krenare që ndodhen në këtë vëmë. Nalma shtëpish pak, shoma të fisit, në gëne. Qa që parimor, qa që ka qëndrimet e fota, so që edhe ndryshimi i kohënave, regjimeve, krejt ati së një ndryshon parimet të cilat i ka, që është veti shumë e mirë, po në anën tjetër menoj që duhet pak mu relaksu, Albini e pak mu mulshu, menoj që është një një për njëzën ma inteligent që një, kom ekstrem shumë respekt për to. Dhe më thonë, janë disa fazat respektit, kam respekt, kam shumë respekt, kam ekstrem respekt, kjo pat ekstrem respekt për Albinin, ku është fisi sëtë dënik, që shtë të i folë ma nëjna pjubë në zëgjo. Lëshë edhe pak alë fisin? Tepër i zgjut. Vesh pak, kena njerë zgjut, kena shumë zgjut, kena tepër zgjut, tepër zgjut, tepër zgjut. Që ka që është Albini, hajde? Të që jasë vetë se marrë vesh, edhe në kompleksona kur se marrë vesh, se është krejt një nivel tjetër, edhe që jasho ma shumë të për të modhe, është se është shumë i sinqertë. Edhe i kom thonë, Albin, nëse bo që ka që sinqertë. Na jena viktima të sinqeritetit tonë, se kur neve nga pritë diçka nga kena me të përgjigjë me sinqeritetin më të madhë, e shpesh në ndodhë që nga të përgjigjemi sinqeresht e që ato mas nga kesh përdoren. Hajt ashtë dënikën? Zërëm ja ka lutë dënikë, për të kalëzëj. Në më thonë, ka përdor mbi emra tepër, shumë. Te kilonë veç me tepër, ose shumë, këtë thonë nga njerë, hajtë? Nuk shku në takime, kur në takëtoni... Nuk mendoj që është qështje... Se kjo është kështja i ftofë si politikanë. Por me ju e ka një farë... Ako, dhe më temperaturën 34. Unë nuk mendoj që është qështje simpatie, unë mendoj që është qështje respektit të jashtëzakonshëm të ndërcjellët. Kryeministri i Republikës Kosovës dhe unë kam fatin në dallim nga qytetarët, jem shpesh në përtakimet ndryshme që ajo zhvillon. Dhe nga një herë nuk mund të ndali veten sa jam krenare që ndodhem në atë dhomë. Jo vetëm që është i mençur, jo vetëm që është i vendosur, por është tepër i sakt. Vizhvok! Që ma fisin edhe njerë qatë tepër. Zora me lefdu tash na dhe më bodosh mu bo servila, që ki më thonë mo? Tepër i zhjumë. Këta ma këta në njerë. E respektit të jashtë Ministri i Republikës Kosovës dhe unë kam fatin në dallim nga qytetarët, jem shpesh në përtakimet ndryshme që ajo zhvillon. Dhe nga një herë nuk mund të ndali veten sa jam krenare që ndodhem në atë dhomë. Jo vetëm që është i mençur, jo vetëm që është i vendosur, por është tepër i sakt në kërkesat që i nevojiten këti vendi. Pra ndaj, jam shumë e bindur që ky kryeministër asë njëherë nuk luan, jo vetë me fatin e vendit, po nuk luan asë me ato nuancat e vogla mes temave të mëdha dhe temave të vogla. Unë jam shumë krenare që bëj pjesë në një ekip, së bashku me presidentin, së bashku me kryeministrin. Qa mundet më bota është njëri, dhe më thonë nga dhe më dashtë, më bo me Albinin,
o vlloa kanë rezervu krejt gamën, spektrin e komplimenteve që mundet mi u dhonë një njëri, për te që më thonë tepër i zgjut, shumë ekstrem i menqëm, tepër i sinqert, që ka mi thonë, nasi bojnë më përshtypje, që ka më shku mi thonë Albini Përbona me ty, në pozitat barabarta, në gënë një erdoniken, manej shkojnë në gënë fisen, e manej, ka mundësi që të lonë të akim, që më rësysh po fulin si për Jezu Krishtin, a profetin Muhammeta, dhe më thonë, pa asni rezervë, pa asni, qëfar dudash i lumi Allah. E tash, është edhe një video tjetër që më bëni për shtypje, edhe pëse tash besej që bjen intensiteti ma sisoj që kanim. Ha, shkojnë me video në rodhës? O, përshëndetje, Luan. Luan, përshëndesh të uje, apo dhe gjomi? Po, dhe gjomi, shukrirët këtësiri. Ku që shme rokin emocionit, pa. Hajtë. O, përshëndetje, Luan. Luan, përshëndesh të uje, apo dhe gjomi? Po, dhe gjomi, shukrirët këtësiri. Një ekstra përshëndetje e kohë, Donika e madhe, Donika vizionare, një kontribuse e qashës komtare. Pra, kështu, në Kosovë, kur Kosova s'ka post, krye ministresh, krye diplomate, as krye diplomat ma të fort, ma vizionar, ma dhëtar se Donika Gervalla. Po, une nuk pesë zhati, vesh një pytje du mja bo shkort. Oj, Donika Gervalla. Që ke ajo rrëna e madhe, ajo buja, për Martin Berishe, nuk ka vjedhja në kënej. Ne kena dëgju e deklaratën e krye ministreshës, ish krye ministresha e Slovenijës. Tha... Që shumë atëm që nuk ka pas Slovenia krye ministresh për kurje të vëllë, dhe më thonë janë jazë janësha, edhe që këti jetë rritë, dhe më thonë gabim e ki, hajtë. Sajtë për këtë, Martin Berishës nuk ka, kusë të fatë dokument? Martin Berishës dashtë mi thonë, e vërtetë. Kaj që ka mungna me thonë Martin Beleshi, se i ka morë Belesh dërape pi servis, hajtë. Kusë të fatë dokumenti, kusë të fatë dëshmije që ka vjedhë, asë që ka bo, kështë përdërime, pashtaj. Kënë sa ngallë të i këshurë dokumente, që s'ka, hajtë. Kretari i Kroacijës, ta, saj përket, Martin Berishës, aj ka qenë. Nga në sa forë, zote, kretari i Kroacijës. Pas ka thonë qështu. Hajtë mushi me gjithë dikun që deklarat, për ja udhon me nacionale me kej që atë keni. Që që ka thonë flërë kryetari Kroacis nëse zbesën? Edhe kam bet një kontribus i madhë që ka kontribuë si do mos në luft, ka luftu, ka kontribuë. Kryetari Kroacis ka thonë që ka luftu Martin Berisha fërtë. Qështë kërë, ty betja dje dhe emë, në fartipi është, po qëfar ajës të fullas për atë gëtovinës të full, qështë të... Luft kundra Serbijës, ato rana që kanë rrjel... Te unë i komet. Pe disa medjave, apo pele i disa opozitarve nga Kosova, nuk ka kur fat dëshmije, nuk ka kur fat fakte që ka vjetë, që ka bo, kesh përdërime, Martin Berisha. Me fatë Martini paret, dhe më thonë, për një 2 milion dihet që i ka marrë. Ako ma, që kjo? Oj, Doni, hajtë me më kalëzhu muhe, a jam ke mu shmenen antishqiptarve që Martin Berisha është maj kvjellë se loti. Ju përshëndes. Hajtë shumë. Mirë se... Shkon, shukurin, kësej. Patriot, i këtërëm patriot, e këtërëm legendën e programit. Faleminderit shumë. Shikoni, antishqiptarve fështirësh me ja umbush mendjen dhe nuk do duhet merësh i me ta. Ne përpiqemi t'ja umbush i mendjen të gjitha tyne që janë të interesuar t'a dëgjojnë të vërtetën. E kemi thënë në fillim, edhe tash poshihet se kaloj gjithë kjo kohë, edhe poshihet që nuk ka asë një lojë argumenti dhe asë një loj fakti për ta sulmuar ambasadorin Berishaj. Krejt që ndolë për Martin Berishaj, dhe më thonë pare që i ka marrë në Malzi, pare që i ka marrë në Kosovë, raportet e medjave atje, po jo veç raportet medjave, dhe më thonë këtu ka dhe fakte të tësis, që Martini ka marrë cash, miliona, prej Serbis, prej bankave të Serbis, për punën që kinëse i ka kry, si këshiltar,
për një kompani slovene që ka shitë rrymë në Kosovë, në rajon, gjithandej. Kjo del, pak ma meq me nash, ta një tru, edhe pëse se besoj sa qaj që u lidhë në lidhje, dhe më thonë. Qysh mundet me luftu njëri me kunder argumentu, për Big Brother jenë këta. Në më thonë i merë që ty, falni që të përlojnë Big Brother me njën e tjetërin, me qasi loj gjuë, me qasi loj mindseti, mentaliteti, komunikojnë. Dhe më thonë, a i pejtë në dhejtës nuk e kanë ru a i krytë vetë, mendjen e vetë, se për me nru menën, ose për me nru mendimet, mënyra vetme për me nru mendim, është për mes ledzimit, konfrontimit me konceptet të reja, po qëfar konceptet të reja këta? Koncepti vetëm është ja oda, ja që aty me ja oqelë vers gjak familjes. Një ore gjysë zgati që kja intervist, një ore gjysë rruga për i stëg, një ore gjysë mu këthy për i stëgu, a u bëndën 5 orë, jë një kafe a nej, a shkoj dita së dokon e marte. Ministre a punëve të jashtme që o ka bënd dalimin. Që kjo ke ditari për sëtë, shihme me budalaki tjera.